pamjet flasin vet. Imaje që puna pasjurohen në këto momente të kryojnë i den se jemi në një vënd të praktisur që është këthyre në gërmalë, por jo, nuk është kështu. Këto janë gabinat e curilave në lagje nëmër një të qytetit të dursit, ku jetojnë rështë 70 familje. Nga bashkje e qytetit, këtyre familjeve ju vilet një taks mujore me vlerë 30 për 30.000 lekës të vjetra, Por këto para së bashku me taksat të tjera që paguan këj komunitet nuk ju këthehe në shërbime. Ja, sh shiko vetë, si janë kushtet, kushtet dobë do janë. Sa vite keni që jetoni në këto gabina? 23 vjetë, ja, këto kushtet janë, sa kushtet, ja, të me të qeveria. Êshtë vëndë një erdorë? Ja, si e shiko. Sa dorë? Ju paguani në një qëra në bashki për këto? Si me, qëra që i përqinë, për vedatimet të tjertë. Sa është vlera që paguani në muaj? Vete gati tri vjetë, si masë. Kajqë. Keni ujë drita? Jo, drita dhe ujë kemi, nuk qajemi, për këto gjera. Janë në gabinet vjetra këto, për këto po. Punë, zero. Ka punë, zero, gratis e mine. Qatë ku që të gëja, divan këto kemi, se mos më shumë s'kemi. Pa mundësia për të lëvizur nga këj vënd i shkataruar tashmë, i detyron këta njërës të jetojnë këtu, me frikës e nga momenti në moment, këto godina mund të shëmbën.